Aktivitetet e televizionit ka përfunduar për moderatorën më të përfullur të momentit Bora Zemani. Ajo e mbylli një vit shumë të sukseshëm me Përputhen, ku shfaqej gjithmonë në superform dhe shumë e kujdesme për çdo detaj. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Ajo ka nisur pushimet verore në bregdetin turk, ku momentalisht ndodhet me djalin e saj si dhe me babaj. Ajo po sjell çdo ditë në Instastory momente shumë të bukura nga pushimet e tyre. Së fundi edhe Vinveli, ishi dashur i Borës, ka postuar në Instastory një fotografi ku shihet duke folur me kamerë të hapur me djalin e tij Arborin. Si që dukej edhe ati i kam betur shumë merak të jetë në pushime me Borën dhe djalin e tij.